I fiksuar pas jetës e Luksit, kush është princi këtij ishulli të fshehtë? Vendi vogël i Brunelit i fshehur në ishullin Borneos dëgohet shumë pak në përbotë, por ajo që din të gjithë është që princi këtij ishulli nuk ka turp ta tregoj me mburje pasurinë e tij. Princi 26 vjeçar, madhëria e tij, princ Abdul Matin, ka 733.000 ndjekës në Instagram që shohin se çfarë lukse zgjedh ai për të shijuar jetën. Babai i tij, Sultan Hasan Al Boikia, ka 5 djem dhe 7 vajza, si dhe një pasuri prej 20 miliard dollarësh. Princi që në Instagram njihet thjesht me emrin Maten, pëlqen të luaj polo, të udhtoj me avion privat, të pushoj në plazhet e ngrohta dhe të bëj foto me kafshët e egra.